Gjatë vizitës së tij dytitore në Kanada, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Rajon Veliaj, u prit nga homologu i tij, kryetari i Bashkisë Otavës, Mark Sutcliffe. Kryebashkiakët biseduan për një kalendar kulturor të përbashkët mes dy qyteteve për të përforcuar dhe më shumë lidhjen mes dy komuniteteve. Ura e vërtet që e lidh Otavën me Tiranën, Kanadan me Shqipërinë, janë njerëzit, janë burimet njerëzore, është humanizmi i atyre që ka krijuar histori suksesi si në Mesdhe, aty ku jemi ne, ashtu edhe këtu në Amerikën e Veriut ku është Kanadaja. Që ju falenderoj shumë, janë vërtet mirënjohës dhe mezi pres që ndoshta në të ardhmen kemi një kalendar të përbashkët. Tirana vjet ka qenë kur qyteti europian i rinisë, si vjet qyteti europian i sportit, ndërkohë që vitin tjetër kemi aplikuar të jemi qyteti kur qyteti mesdhetar i kulturës dhe do të ishte ideale nëse ne kemi një kalendar kulturor të përbashkët ku artistët më të mirë nga Shqipëria dhe Kanadaja, nga Otava dhe nga Tirana, si dy kryeqytetet respektive, të mund të shkëmbenin dhe të forcojmë këtë lidhje mes njerëzve. Kreu i Bashkisë së Tiranës falenderoi homologun e tij për mbështetjen që ky fundit u ka dhënë shqiptarëve që jetojnë në Otavë.